Rimi mbrana toksori, jemi rikthyer, jemi live. Ku në këtë P4, pjesë 4 dhe të fundi përsonte. Ku në ABC News dhe ABC Radio. Reagoni në rrjetet sociale diare dhe jo vetëm. Jam në studio me Feniksin, njeriu me mas të verdhë. Është rikthyer sot për të rani freskuar dhe për të shtuar ndoshta detaje nga platforma e ti për një botë paralele shumë të mirë se kjo që kemi. Feniksi, si që kuptoni që nuk do të tregoj identitetin e ti, as kush është, as si quhet, kemi zgjedhur këtë emër arti Feniks. Në fakt, Feniks, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi që më riktheve në studio Feniks për një publik që ndoshta s'të ka ndjekur me shumë vëmendje atë ditën e parë që erdhe sepse kishte maska që kishte vënë atë ditë. Ishte çike e vështirë. Sonte kemi një mask shumë të pranueshme, shumë të bukur. I ngjan pa këtyre të Anonymous. A ke parasysh? Është shumë interesante. Më pëlqen që ti e kombinon maskën e verdh me një triko të verdh, me një triko sporti të verdh. Shumë interesante. Fenix, ç'na mbeti nga radhë e kaluar, nga ideja jote, nga projekti yt për një botë paralele shumë të mirë se kjo? A mund t'i themi sot shqiptarëve që na shohin? Po, patjetër. Jepi Fenix, ky është momenti jot. Unë në fakt të formula e kam edhe bindje. E ke dhe bindje vetë, beson dhe vetë. Absolute që është vetë një zgjidhje. Për fat keq, e kam dhe bindje që s'do realizohet, sepse është disi e pamundur. E di që është utopike. Por gjithsesi, do ta thuash. Unë do ta thjeshtoj sot. Dhe prandaj jemi mask, se e di që s'do realizohet dhe thua do ta them. Me ide të t'i thuaje se ku i dihet. Po, kjo ishte ideja që unë paktën ta nxjerr nga vetja. Nga vetja, po. Dhe unë do mundohem ta thjeshtoj sonte. Ha. Dhe nuk do marr gjithë botën si rregullim, si sistemim, do marr vetëm Shqipërinë me që kam edhe dhëna më të sakta. Pra, për një Shqipëri se si ka të bëjë më shumë me arkitekturën, domethënë. Ah, dakord. Kjo është baza e formulës, është arkitektura dhe ndarja në grup mosha të gjithë popullsisë. Mm. Tani po marr vetëm Shqipërinë. Tani Shqipëria ka rreth 3000 fshatra. 3000 fshatra. Po, ka 72 qytete. Po. Dhe ideja ime është kjo. Cila është? Sikur të ndërtohen 24 rezidenca. 24 rezidenca. Me kapacitet 150.000 banor. Po. Që do thot, plotësisht numri i popullsisë Shqipërisë. Kujdes, asun nuk e dim realisht se sa është numri i popullsisë, sepse censusi që u bë tani, para 2-3 muajsh dhe çfarë. Po është e vogël tani sepse janë. Nuk e dim sa jam. Jemi sepse dikur para 10 vitesh, 12 vitesh kemi qenë thon 3.8 ose 4.2, nuk e di mirë se më mirë. Po shifra. Tani nuk e dihet, jemi apo si jemi 2 milion. Ka shumë zëra që thonë që kanë, nga që kanë ikur shumë, edhe 3 milion shqiptar kanë ikur. Edhe pse të mund të jenë rikthyer një pjesë tjetër, ne nuk e dim numrin e saktë. Sigurisht që ka rënje. Po, kështu që ti tani mbi llogari, mbi bazë tani, për këtë. Llogaria këtu tek numra një popullsi nuk ka rëndësi, rëndësi ka të kuptohet ideja, pastaj sepse në të ardhmen do rritet numri do bjerë do ketë. Po. Tani unë propozoj 24 rezidenca. Po. Të të njëjtit standard. Me nga rreth 150.000 veta. Po, që do thot, nga 0 deri në 3 vjeç, unë them 24, kam për llogarit, domethënë brezi 24 është brezi fundit. Po. I pleqërisë ose si thosh brezi brisht. Tani, the si mosh tani apo si rezidenca? Si mosh, edhe si mosh. Pra nga 0 deri në 3 vjeç, po, jetoj në një rezidencë. Pastaj nga 0 deri në 3 vjeç. Po. Mm. Pastaj çdo 3 vite, çdo njeri duhet ta ndryshojë rezidencën. Pra nuk është pronë as ajo dhomë që ka. Po qartë, qartë. Me kalimin e moshës, thua ti në një moshë tjetër, po, çdo 3 vite, ditën që ka ditëlindjen, çdo 3 vite ndryshon rezidencë. Mm. Kjo ishte ideja, domethënë, sepse duke u sistemuar në këtë formë, krijohet barazi. Por që të funksionoj kjo form, atëherë nuk mund të ketë rend ekonomik. Kjo ishte ideja. Pra që do më thonë është një... Se kuptoha mirë, do. Se ka rëmë për një rishpegim, po. Që të funksionoj, nuk mund të ketë rend ekonomik. Pra nuk mund të ketë... Qëfar të funksionoj? Se duhet të poshë njërë qëfar të funksionoj? Pra si e imaginon ti? Unë e imaginoj, pra... Pritë të kuptojmë tani. 0 dhe në 3 vjeshë një rezident. Po. Vetë me mamat, pa pa balar. Edhe me balar, por nëna ka më shumë autorit, si tuash... Nëna është kryesoria. Kryesoria, po, se mund... Për shembull kemi prindër të ndarë, pse e marrin fëmijën, njëri e sjellin, trajtohet shumë keq fëmia. Edhe pse është kohë moderne, për mendimin tim fëmijët në gjithë botën trajtohen keq. Pra nuk merren si thua në karroca, në makina, sillen vërdall, ndërkohë që mund të kenë një rezidencë ku i ofrohet të gjitha shërbimet për atë grup mosh. Po themi dhe lodrat,
përshtatur, edhe mjekësia e përshtatur për atë grup mosh. Mm. Pastaj çdo 3 vite ndryshon rezidencë. Ku do të ketë, po themi, për ta thënë. Pra prezi parë 0 deri në 3 vjeç. Pastaj 3 deri në 6. Deri 6 deri 9. Në një tjetër rezidencë. Po. Pastaj 6 deri 9 që ta kuptoj njerëzit. 6 deri 9, 9 deri 12. Pra në 3 vjetin Danti. Po, çdo 3. Dhe kjo deri në çfarë moshe? Deri në moshën 6. Deri në moshën 69. Ti më duket se formulën tënde ti më duket se nuk je fare për pleqt. Pleqti i vret apo jo? Nuk duhen fare. Jo, jo, absolutisht. Ka përshtypjen se pleqt nuk i ke shumë fare në nuk i ke shumë tek këto kriteret e tua. Jo, janë. Nuk je shumë për të plaqur. Janë edhe do jetojnë shumë të lumtur sepse do jetojnë me bashkëmoshatarët e tyre. Unë mendoj se jeta është më e lumtur kur jetojmë me bashkëmoshatarët sesa me familje. Në preza ndryshme. Mendoj. Po mirë, ti si e imagjinon këtë Shqipërinë? Dhe çfarë mosh do jetojnë shqiptarët përgjithësi në këtë lloj Shqipërie? Tani, unë ideja këtu deri në moshën 69 vjeç, pra që i bie 23 breza. Deri 69 vjeç? Po, pastaj kalon brezin e rezidencën e 24, që është banesa fundit, më thoi se domun. Pra nga 69 deri atë deri sa shkon. 24 është brezi brisht, po them. Domun nuk ka kufi. Po ka që shkojnë deri 90 dhe 100. Po le të shkojnë sepse tek 24 nuk ka kufi zi moshe. Nuk ke më ti jeton sa 24 është 24 thua ti do të jetë rezidenca terminale. Po. Aty do vdesin. Aty do jetë banesa fundit. Në kuptimin figurativ, sepse edhe real, sepse jo real, çfarë figurativ. Po, prandaj njeriu un mendoj në këtë formë duke pra, me sa kuptoj un ti thua, nga një shtëpi për çdo mosh. Nga një dhomë mundësisht. Nga një dhomë. Një dhomë dhe pa kuzhinë, vetëm me tualet dhe kuzhina do jetë sepse unë e përbashkët me teknologjinë, jo, por do jetë një mënyrë mekanizmi i prodhimit të ushqimit si, unë do më thënë i mekanizuar, nuk është se do jesh restorante, dyqan, nuk do funksionit. Do hanë kokra, thua ti, si që hanë kafshë tani? Jo. Nuk ka nevojt ka hanë ushqim. Jo, më ushqimet më të mira, të përgaditura, në para fabrikuara. Të para fabrikuara. Po, no, sepse no. Ideja është, ideja këtu, do më thënë, ushqimi, strehimi, veshja, këto janë zera elementare. Që bazike, me këtë kapacitet që ka teknologjia i plotëson letësisht, Pa, nuk ka rëndësi ham, po thimi jashtë do ham. Nuk është, po, jo do ham gjëra të mira, shumë të mira. Po, mira, po janë parafabrikuar, nuk janë të mira. Po, je di. Jo, i 100%, mund ideja është se ushqimi mund të jetë thjesht elementar, nuk është se është bazik për jetën, nuk do jetë jetë luksi, domethënë, por vetëm ne jemi ajo që ham, do thojë ke dëgjuar ta apo jo, shumë rëndësishme. Po, ne jemi ajo që ham. Jo të gjithë, sepse gjysma e botës nuk ka çfarë han, në fakt, për shkak të këtij rendi pa drejtë është. Gjysma e botës pastaj eksagjerojmë, po ka pjesë caktuara në globin, në planet që desi nga Uria, po, domos nga Afrika. Po, edhe në vendet e zhvilluara ka varfëri ekstreme. Ka, dakord. Dhe unë mendoj se nëpërmjet këtij klasifikimi, a arrihet edhe paqja, edhe barazia. Atëherë mund të flasim për barazi, po themi barazi gjinore, barazi në çdo kuptim. Ti nuk i ndan femrat dhe meshkujt në këto rezidencat. Mund jo, jo, vetëm mosha është kriter. Nuk mosha. Jo. Pra ti mosha ke si kriter. Po, kjo është baza. Po pse? Kështu e kam gjykuar në çdo këndvështrim që e kam parë, në çdo dimension që jam munduar ta studioj këtë. Pra për ty gjëja që krijon konflikt thua ti është kur ka dy mosha të ndryshme. Po, po. Është nuk është çështje se e krijon mosha, por kjo krijon edhe i sistem drejt, pra sepse njeriu kupton që është i përkohshëm në këtë botë dhe s'ka nevojë të krijojë pasuri pafund fund humbet gjithçka ose. Ah, kjo është ideja. Po, kjo është këtë ideja. Pra thjesht ka dhomën dhe jeton, ndryshon në rezidencë çdo 3 vite. Dhe unë shoh që në këtë kohë. Po një sekond pra se ti prap do të na sjarrosh një gjë. Se ti thua 0 deri në 3 vjeç, kalamaj thua ti duhet të jetoj në një rezidencë apo jo? Po. Bukur. Tani problemi është ky. Atje mosha do ndryshojë sepse ata kanë nevojë për prindrit 0 deri 3 vjeç. Po, apo ti thua pa prindrit. Po, bravo, është shumë bukur. Prindrit e kanë ndërkohë rezidencën te grup mosha e tyre, e kanë atë çelsin e dhomës. Po si do jetë fëmijët vetëm? A do jetë me fëmijët apo? Jetojnë me fëmijën, por e kam të çelsin se mund të rri vetëm njëri prind. Me fëmijën. Po nuk e shmang dot pra, ja që u bë ndryshimi moshave. Ja që ke një përplasje. Jo, nuk ka përplasje, sepse po, ka pra. Po nuk do rrin gjithmonë prindi me fëmijën. Do rrin brez i parë, 2, 3, pastaj fëmia aty ka dhe administrat, nuk është se është vendi pa shërbim. Ka pra, dhe atëre pse s'e ndan vëlla, atëre pse nuk i ndan komplet fëmijët nga prindrit? 0-3 vjeç mos jetojmë me prindrit. Ti mbaj ku diun edukator. Po prapë edukator ato do jeni një moshë të madhe. Po, pra nuk zgjidhet. Ideja është kjo, në fillim, sepse unë e kisha në aspektin global. Është shumë e vështirë sepse prindrit nëse jetojnë me fëmijë do i mësojnë ide urrëtie. Po ha pra. Ide. A pra. E kupto? Pa tërësi. Prandaj unë doja në fakt të bëjë një ndarje drastike. Se ky pra është problemi. Sepse mbasi drastike si pra, kush do kujdeset për kalamaj nga 0 deri në 3 vjeç, ata si jeton dot vet.
Por, nuk jetojnë vetë. Unë zëdha këtë formulë që jetoj prindi me ta, pra ama kulturë. Po, po, do t'i mësoj me vesët këqia, pra, fëmijët do fillojnë të... Me urrëtje racore, me urrëtje etnike, etnike, fetare. Edhe me gjëra të mira, po, edhe me gjëra edhe me tmerre. Unë mendoj se nuk e ke tamam mirë... formulën perfekte. E vëre që çalon diku? Jo, nuk, ndindja ime është se nuk çalon fakt. Po çalon pra se vetë the. Fillimi i formulës është i vështirë. Është i vështirë. Po, sepse sa moshë se tipu 0 me 3, po prapë i vogël. Shikoj, njeriu 36 është prapë i vogël. E keqja njeriu 69 është prapë i vogël. Unë mendoj se e keqja njerëzimi vjen se njeriu ka bindjen që do jetojë përgjithmonë edhe se fëmia është pronë e tij. Po se mendon ti? E trajton si pronë. Njeriu ka bindjen, sillet sikur do jetojë. Ka ndo. Ti thua që humanët në përgjithësi sillet sikur do jetojnë, si do të përgjithë sa jetë. Po. Pra, akumulojnë pasuri pafund sepse mendojnë që jeta është e gjatë. Që mund të ketë jetë dhe mbrapa vdekjes e dhe tjerë, pra ti ti ke këtë në mendje apo jo? Jo, jo, nuk është plotësisht jo. Më falë se po bëj pyetje për ta kuptuar. Jo, shumë mirë, shumë mirë se bën. Po, edhe, po ona prit. Ideja komplet sot Feniksi, ha? Ideja është se për mendimin tim prindrit janë përzezës për urrëtin që krijon fëmia në të ardhmen, sepse i mësojnë histori jo të vërteta. Mbi kombin, mbi racën, sikur i raca më fort, jemi më i mirë, jemi më diturit. Pa, si e rregullon ti këtë pra? Unë të rregulloj pra duke i ndar gradualisht prindrit nga fëmia, sepse duke jetu në ato rezidenca, mësimin që do marrin, pra dija që do marrin, rrjet unifikuese. Pra nuk do i bëhet më propagandë, dhe thotë prindi, shiko se tani duhet ta dërzojmë këtë botë, në kuptimin të lëmë një sistem të ri që nuk ka urrëti. Imagjino, domethënë, ka vende që 500 vite fëmia ende pa lindur është parashikuar se do bëhet terrorist. Për shkak sepse ka konflikt. Qartë. E imagjinoj, unë imagjinoj ç'lidhje ka një fëmijë që do lindi mbas 1000 vitesh në një vend ku ka konflikt dhe ai duhet patjetër të bëhet terrorist ose luftëtar ose sepse me atë është ashtu, me prandaj unë dua të bëj këtë shkputje. Përfundimtare edhe prandaj kam sy të formuluar. Pra ne që jemi këtu nuk ndryshojmë dot. Kemi bindjen, kemi urrëtjen, kemi nuk e lëshojmë dot pasurinë. Por duke investuar me në të rast, mendoj se shtetet e fuqishme mund ta realizojnë këtë fund. Pra njerëzit e fuqishëm, pasurit, jo nuk është diçka që vjen nga si thua nga poshtë. Do të vinë nga lart, nga lart patjetër. Mi po, ti thua me urrëtje, po mosdosh edhe urrëtja është pjesë e njeriu, do është një pjesë e të mosdosh me njeriu, nuk mund të ketë dashuri, do ketë urrëtje. Jo, do ketë urrëti për zera tjera. Pozitivitet, do ketë negativitet, pra janë të bëjë bashkë. Mendoj në këtë formë njeriu lidhet më shumë. Se ti shmangim këto pra. Lidhet më shumë me të vërtetën në këtë rast. Duke qenë pra të unifikuar, duke qenë të bashkuar, duke qenë me cilën të vërtetë, me cilën të vërtetë? Me mirësinë, me natyrën, me ajo është një e vërtetë, por ka edhe të vërtetë tjetër, ligësia, krimi. Në këtë formulë urrëtia. Në këtë formulë, shiko, ti nuk je fare për praktik, do t'i zhdukësh, po si do t'i shmangësh? Zhduken sepse propaganda që do i jepet fëmijëve nuk është më ideja që je racë. Pra, dhe aty do ketë propagandë kjo bota jote. Aty propaganda do jetë drejt. E drejtë për ty. Do thotë se je njeri dhe kjo të mjafton. Pra nuk do ta ngarkësh më atë se sapo ka lindur, sapo ka nisur të heci, të flasi. Do ngarkësh me barr ke dhe këtë fek edhe këtë etnik edhe këtë. Dakor, po atëresh, dëgjoj Jani. Ti do të krijosh një krijes tjetër, pra do të krijosh një qenie tjetër që s'ka lidhje me njeriu, më thënë, se njeriu njerëzore lindë me instinktin e agresivitetit. Ti e di shumë mirë këtë gjë. Jo. Po. Nuk e mëson rrugën. Instinkti është atje, pastaj sa zhvillohet rrugës apo është tjetër gjë. Shiko, nëse futet në këtë kanal në bazik. Po pra. Nëse futet në këtë rrugë. Është seksi, është, ë, janë të gjitha bashkë, bile janë afër thonë truk këto dyja. Seksi dhe edhe po. A duhen këta fëmijët që do jenë 0 deri në 3 vjeç, do të hanë verdhën e vezës? Do të hanë çfarë? Po e verdha. Verdhën e vezës? Këtë do na thotë Rushdiu në fakt. Ja pas këtë do të di Rushdiu letë të pyesë. Se mos jam Rushdiu. Jo. Tani ideja pak a shumë dhon kështu po e kam bë formulën si Rushdiu, vetëm se nuk kam përdor limonin dhe këto verdhat e vezës. Po shikoj unë kam vërtet bindje këtë. Ti ke bindje këtë? Po. Ave, po mendoj që duhet që ke akoma nevojë për ta rregulluar, për ta korrigjuar. Unë mendoj do ishte si imagjinon këto rezidenca të Shqipërisë. Do ishte ideale që dikush ose disa njerëz edhe ta përkthejnë këtë ide në gjuhë të tjera, sepse unë mendoj në vende të tjera ku ka një miksim të madh racash, ku ka një konflikt të madh. Ti je për këto miksime të racave, je? Unë jam për këtë. Je për po, je për miksimet. Gradualisht do ndodhi kjo, nëse ndodh globalisht. A? Mund të ketë vende të lira në Japoni rezidenca. Pra, njeriu mund shkoj, për shembull, është 30 vjeç shko atje sepse mbahet nga profesioni, se pas
pastaj do kalojmë edhe tek administrata, mënyra se si do administrohet. Kupto sepse do një rregullim kjo punë, se nuk mund të jetë pa ose mërzit që se bie gongu, ose sepse kemi më pora gongu do më që mbaruam. Po ne vazhdojmë bisedën, po. Nuk ka rëndësi. A? Pra ideja është kjo që gradualisht ndodh edhe miksimi. Por tani problemi më i madh i kësaj formule e dikush është gjuha. Njerëzit nuk do pranojnë të lëshojnë gjuhën. Kë? Gjuhën, të folurën. Gjuhën, po gjuhën. Sepse në iden time, gjuha është e parëndësishme. Pra, për t'i dhe një loj ndime, në kuptimin që mund të realizot, mund të ketë një miksim gjuhësh. Pra një gjuhë e miksuar mes, po themi, 5 kombëve më të mëdha të botës. 5 gjuhëve më të mëdha. Miksoj një gjuhë të re, që i do i mësot të gjithë. A, ti duat të kryon një gjuhë të re? Pa tjetër. Ose një nuk fojë, shiko, tani anglisht e asundën botën, gjithësësi, është. Mund tjetë edhe jo, por mund tjetë dhe rusishte, por mu nuk karën si farë, nuk jam, si të thuash, nuk është e përzjedhë dhe bëjnë ndasi në këtë pjesë. Qartë, mund flitet, mund flitet arabisht, nuk karën si farë. Gjuha shenja. E shenjave ekziston dhe do të ekzistoj gjithmonë. Po, normal, po, për ata që... Do të dominoj, do të ekziston. Po, zhise si aja dominon më shumë botë, gjuha shenjave. Pra, ideja është kjo, gjuha është problemi që do e pengoj këtë. Pra, një kom të thotë, për shemë, unë po them, do ishte shumë dakord, po them një kom, do thotë, nëse flitet gjuha ime, okej, jemi dakord me këtë. Tani, qëllimi, se e kam shkujt dhe në fund, është kjo, duke u futur në këto rezidenca, unë ta thash 3.000 fshatra, imagino i 72 qytetet të mbledhur në 24 rezidenca, të shpërndarë në mënyrë proporcionale, do të thotë ti nuk ke më kaos. Që s'ka më kaos? Kaos. Ndërtesa pa përmendimin tim të neveriqme, pavarësisht se kanë forma që këtyre duket arkitekture mërkullushme, unë mendoj se janë të neveriqme. Sepse janë simboli pa barazis, janë simboli... Shiko, duke u ndërtu në këtë formë... Kam unë një gjuhë shumë të lashtë. Cila është?